Është momenti për pasqyrën e shtypit të ditës, do ta nisim me gazetën shqiptare, kryeartikulli Tahiri përdoshin askush s'donte ta vriste. Ministri Brendshëm bisteda me Tomën më 6 shtator në Durrës. Dëshmia e Durim Bamit në polici më dhan para të gënjeja. 36 vjeçari nga Fushkruja më dha Audin e blinduar për familjen. Transferohet Eugen Beci, prokuroria ndalon Durim Bamin. Tom Doshi publikon videon dëshmia 8 minuta që vërteton porosin e vrasjes. Deputeti sot do të dorëzoj provat në prokurori, gjithçka e shoqëruar edhe me foto në faqen e parë të gazetës shqiptare. Mëtej bizneset, ja si do të bëhet pagesa me këste energjis, procedura e OSHE-s, ja si përfitonin, faqen 11 mund të lexoni më shumë. Aluizni 460 ndërtimet që legalizohen në Elbasan, lista emrore në faqen 10. Tiran, shpërthim Tritoli, plagoset 35 vjeçari, apartamentet, legalizimet, lame, 5.000 tapi do jepen në bregdet. Superliga fiton Korça, Partizani Vlora e bëjnë 2-1. Të tjerë tituj lista me 7.000 mjek, dentiste, farmacistë që plotësuan kreditet, një speciale me 6 faqe, emrat kush mban vendin e punës. Opinioni ditës nga ndriçim Mehmeti, dosjet një borx ndaj shoqërisë apo qokë. Tjetër opinion nga Gjim Malone, ish kreu i Cias, Shmang Gjygjin. Kjo është Gazeta Shqiptare me titull kryesor të faqes së saj të parë. Kalojmë tek një tjetër e përditshme, është Gazeta Koha Jon. Sot në parlament, beteja e gjithë vitit është kryeartikulli, në faqen 3 mund të lexoni më shumë. Ministri Tahiri e gjitha një sajes, askush nuk ka organizuar vrasjen e Tom Doshit, një titull i shoqëruar dhe me foto nga konferenca e djeshme e ministrit të Brendshëm. Akuzat e Doshit, dëshmitari ndryshon version historinë e Sajova. Tom Doshi sot dorëzoi provat në prokurori. Ristani të dorëhiqet Tahiri dhe Diti. Fufi nuk jam informuar nga institucionet për atentatin. Kreu i kuvendit mocioni i Partisë Demokratike për shkarkim Meta firmos nisjen e procedurës. Ligji, ministri Velia i hapja e dosjeve konsolidon lirin në vend. Mëtej koment së mundja e letrave anonime online nga Gëzim Lojdia dhe marveshja cili do tjetë fati i pensioneve të emigrantve në Greqin faqen 14. Shifrat shtëpit më të shtrejnëta rritet kosto e ndërtimit. Mëtej në rubrikën Koha Online, emigranti ilegal shqiptar fiton medalje nga parlamenti francez. Elisa Spiropali sjell në jetë vajz e quan Nalta. Shëndetësi, avantazhet shëndetësore të ujit me mjalt kure konsumoni esëll. Ilaç tradicional për azmën, bronkitin, kolën dhe mushkrit e blokuara. Elbasan Afrim Sala, 30 vjeçari i gjymtuar nga policia greke nga Hyçmet Zane. Kjo është Gazeta Koha Jon me titull kryesor të faqes së saj të parë. Kalojmë tek Gazeta Shekulli, kryeartikulli për ditën e sotme, zbarthet vrasja në Thonjza e Doshit. Kronologjia, ministri Brendshëm zbulon takimet me deputetin dhe të penduarin. Çfaru bisedua në vilën qeveritare në Durrës dhe në zyrën e ministrit. Deputeti Shkodrës akuzoi disa organizatorë të vrasjes së tij për llogari të Berishës, por nuk i denoncoi. Dëshmia në prokurori Durim Bami, vrasja u sajua, Toma më pagoi që të gënjeja. Në kuvend Meta firmos kërkesën për shkarkimin e vet, braho sot me video. Tiran, makina shpërthehet me tritol, plagoset të rënd 35 vjeçari nga Mirdita, është një shkrim në faqen 3. Opinion nga Ilir Paja, krimi dhe paraja, armiq për vdekje, por jo në politik. Projekti hapja e dosjeve kushton 30 milion lek, ose bëhem bështet variantin e Veliajt. Të tjerë tituj lista Elbasan, 471 qytetarët që duhet të tërheqin faturën e aluiznit, në faqen 19 lexoni më shumë, procedurat, borxhet e biznesit me OSHE-n, si shlyen këstet. Në total janë rreth 90.000 kontrata debitore dhe një borx prej 14 miliard lekësh, ku afro 85.000 kontrata janë të subjekteve që furnizohen në linjë tension i ulët. Projekt ligji shteti heqdor nga studentët vendosin universitetet, në faqen 14 dhe 15 mund të lexoni më shumë. Melsi Labi, muzeu historik duhet të mbyllet për rekonstruksion, është një tjetër titull në faqen 16 dhe 17 të gazetës Shekulli. Për të vjuar me një tjetër të përditshme, është gazeta Tema, kryeartikulli i saj, dëshmia e Durim Bamit, gjithçka u sajua nga Tom Doshi,
Në faqen 3 mund të lexoni më shumë. Editoriali I temës nga Merobaze, sikur dikush të kishte denoncuar në kohë të Berishës Edi Ramën, në faqen 8 mund të lexoni më shumë. Gjergj Erebara shkruan, telenovel, thriller apo thjesht loj pushteti. Artan Fuga I vjedhur 13 herë dhe asnjëherë hajduti I kapur. Tahiri Doshi më tha se atentati ishte organizuar nga shoferi Mediut, Aku Liçaj, prokurori Eugen Beci, Agim Rama, mbështetur nga Adriatic Lala. Surpriza e Brahos, një video ku shfaqet Doshi me bamin në fushkruj. Deputetet e Partisë Demokratike praktisin Komisionin e Ligjeve, kemi frikë të punojmë këtu lëviz vrasësi meta. Ose bëhe mbështesim veliajnë për dosjet në faqen 10 mund të lexoni më shumë. Rubrika antena brenda familjes reagime për filmin Toma dhe shokët e ti. Fati I kritikve të Putinit është një shkrim në faqen 15 të temës. Do të vjojmë me një tjetër gazet, pasyrën e shtypit këtu në emisionin ditëre, është gazeta Shqip, kryartikulli, Sajmir Tahiri, takimet me vrasësin, është rëfimi pra dhe deklarata e bërë nga Ministri Brendshëm ditën e djeshme, rëfimi Ministrit Brendshëm për 6 muajt kur komploti u mbajt sekret. Dyshimet e Tom Doshit për armiq nga të gjithë krahët, lidhjet nga ish-shoferi republikanëve te njerëzit e Berishës, Meta dhe krerët e prokurorisë. Dëshmia e Durim Bamit dhe ndërkohë Doshi publikon pjesë nga videoja dhe fotot e porositësve në lokal. Në faqen 10 mund të lexoni më shumë. Mihill Fufi nuk di asgjë për vrasjen time, reagojnë Kuliçaj e Mediu shpifje. Lëvizja Lala largon Eugen Becin nga hetimi I komplotit. Vendimi I penduar I Bami akuzohet për tentativë vrasjeje. Të tjera shkrime OSHE skem me këste edhe për bizneset, lehtësit për shlyerjen e borxhit I lexoni në faqen 20. Mëkati planifikimit është një opinion nga Ulpiana Lama. Mëtej Nishani fton president në samit kryeministrash, Ministria e Punëve të Jashtme ka ftuar krerë qeverish për të njëjtin aktivitet. Krim dhe pandëshkim është opinioni Monika Shoshori Stafës në faqen 9 lexoni. Shpërthimi komanduar në Tiran të re, plagoset rënd 35 vjeçari, rikthehet Tritoli. Opozita bojkoton komisionet, ligje, kur të iki Meta. Presidenca nuk na informoi askush. Qeveria vendimi humbasin punën 1277 ushtarak, efektet e njësimit të gradave me funksionet në forcat e armatosura. Fix fare si të marrësh patent furgoni pa bërë as një dit kurs, lexonin faqen 15. Superioria, presidenti flamurtarit, akuzon lojtarët e shitën. Këto ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Shqip për të vjuar me gazetën Mapo, kryeartikulli videoja e Doshit vrasës I pretenduar rrëfen atentatin kundër dy deputetëve. Deputeti Tom Doshi ka publikuar një pjesë të videos ku atentatori tregon se kishte bërë plan ta vriste. Në Facebook deputeti shkruan se kjo video nxjerr lakuri shtetin. Publikon edhe foto të ish prokurorit të krimeve të rënda Eugen Beci në një lokal të zonës së ish bllokut. Në faqen 2 deri në faqen 5 mund të lexoni më shumë lidhje me këtë çështje. Ndërkohë edhe reagimet që vinë, hetimi arrestohet pas dëshmis atentatori I Tom Doshit, Sajmir Tahiri, takimet e mia me Doshin dhe vrasësin e pretenduar. Në brendësi vendimi qeverisë, ushtarakët jasi njësohen gradat me funksionet, në faqen 6 mund të lexoni më shumë. Veliaj jo hakmarje do të hapen 12.000 dosje të ish sigurimit, ministri gjatë prezentimit të draftit të qeverisë për ligjin e dosjeve, pra në faqen 3 për më shumë. Në rubrikën op-ed të Mapos, një fjalim që ra shpejt dhe që e lidhi nye Netanyahun nga Karl Vik, akuza si formulë magjike nga Gilman Bakali, çfar ka pas ndarjes Rama Doshi, shkruan Armand Shkullaku. Atentati tritol makinës të stadiumit Dinamo plagoset 35 vjeçari. Legalizimet, emrat e 471 personave, që kanë gati faturën lexoni në faqen 16. Me kurdisje është rubrika ngërç sot nga Bujar Kapexhiu në faqet e gazetës Mapo. Për të vijuar me një tjetër të përditshme është gazeta Standard, kryeartikulli I saj, mocioni I Partisë Demokratike,
Çfarë do të ndodhë sot në parlament, do të shkarkohet Meta, është pikpyetja që ngret titulli kryesori gazetës Standard. Meta s'mban peng mocionin për shkarkimin e tij, firmos brenda orës kërkesën e Partisë Demokratike. Mocioni për shkarkimin e Metës, paloka, votimi është i fshehtë, mund të ketë surpriza. Mëtej, ministri Tahiri, akuzat e Doshit të pavërteta, nuk ka pasur asnjë komplot ndaj tij. Tom Doshi publikon video në regjistruar me vrasësin e dyshuar Bami. Publikohet projekt ligji hyrja në universitet me mesatare kushtet për studimet master. Në faqen 18 dhe 19 mund të lexoni më shumë. 300 gram tritol shpërthen makina në komunën e Parisit, një i plagosur rënd. Për bizneset shtyhet sërish afati për ndryshimet e kodit ekonomik të ndërmarrjeve. Konflikti, heqja e rrethimit, kisha ortodokse vë në rrezik sigurinë. Enti regulator i ujësielësit, kërkesa për rritjen e tarifave të ujit, çmimi për bizneset dhe familjarët në faqen 10. Transferimi, Lala transferon kreun e krimeve të rënda në Elbasan. Superliga Shqiptare Skënderbeu mund Tiranën, Partizani përmbys Flamurtarin. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Standard, vijoj me tjetër gazetë, është Telegraf, kryeartikulli, durim Bami, po ju them të vërtetën, u pagova nga Doshi për të thënë versionin e ti. Sajmir Tahiri merr fund telenovela për vrasje e deputetit Tom Doshi, detajet e takimit dhe bisedat e zhvilluara. Ambasadori Donald Lu shëbat mbështesin punën e parlamentit. Krye prokurori Lala emëron drejtorin e ri për krimet e rënda. Sqaron specialisti Fadil Kepi, pensioni për minatorët, shkrirësit e qelikut, infermierët, mësuesit të vetpunësuarit, agronomët, invalidët dhe nënat me shumë fëmijë. Skandalin në Ministrinë e Jashtme, bosi huaj në kërkimet, Leva Haka emërohet drejtoresh, janë nëntë pyetje që duan përgjigje. Sociale dhe aktualitet, vendimi qeverisë, njësim grad funksion në ushtri, Ministria e Arsimit pranimet e studentëve nga vetë universitetet dhe Korçë nëse Shqipëria do bëhet një ditë, do përgjigjeni. Meta takimi me Gojkovic, krye parlamentarët e Shqipërisë dhe Serbisë, kemi përgjegjësinë për një vizion europian. Lajme orës vonë, Tritoli trondit kryeqytetin, mina e telekomanduar shkatron automjetin drejtuesi në gjendje të rëndë. Ligji përdoset në parlament, komisioni ligjeve nis punimet, largohen nismëtar, Doda nuk bëhen pjesë e farsës. Ishte gazeta Telegraf kjo, me titull kryesor të faqes së saj të parë, kalojmë të gazeta 55, kryeartikulli Tahiri duhet të jetë në qeli me vrasësin që priti, është kryeartikulli i kësaj gazete shoqëruar me fotot ministrit të brendshëm. Mëtej Berisha, protesta mbar popullore, shpëtimi vetëm nga krimi dhe kriminalët, reagon ish kryeministri, alibia e këshillit të krimit, fajin e ka Saliu. Deputeti Mhill Fufi, nuk më është ofruar asnjë mbrojtje fizike, nuk isha në djeni të atentatit. Mëtej, rëfimi Tahirit, Agron Kuliçaj, ishë në drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit, hedh poshtë me leveri, çdo tentativë për të më inkriminuar, policia s'ka vepruar si pas ligjit. Shqipëria në mëshirë të fatit, në fakt në mëshirë të fatkejsive, shkruan Klevis Baliu, së majtës ka nisur tashmë t'i lëkundet tabanin në këmbë, është një shkrim nga Eden Babani. Nën kryetarja e bashkisë të Tiranës ju garantojnë mbrojtje pasi jeni në të drejtën tuaj studentët në ditën e dytë të grevës së urisë edhe janë vizituar nga nën kryetarja e bashkisë. Forum mos të njoht Palestina nga Elvis Sideri, skandaloze, bashkimi Europian dyshon për fqinjësi me Rusin, flet për bashkëpunim të ngusht me të. Të ishtë një ditët kryesor të faqës së partë të gazetës 55, do të vjojmë me rilindjen demokratike, krye artikulli është dorë shteti Meta Porositësi. Video e tritolit, Shqipëria në këmbë kundër mafjas, është titulli kryesoris shoqëruar pra edhe me një moment një foto pra nga video e publikuar mbrëm nga deputeti Doshi. Fufi askush nuk më njoftoi për atentatin, Kuliçaj policia nuk hetoi atentatin ndaj Skënderajt. Me diu, Rama dhe Tahiri manipulojnë të vërtetat, Berisha këshilli i vrasjeve po manipulon dëshmit. Mafia, mashtrimet e Tahirit dhe Ditit për atentatin ndaj deputetve. Mëtej, Tritoli trëndit Tiranën, hidhet në erë automjeti i Artan Prengës. Inkriminimi, mocioni, kryetari i kuvendit të largohet me njëherë nga detyra në faqen 6 mund të lexoni më shumë. Studentët vjojnë grevën e uris, nuk dorëzohemi.
Ishte gazeta Rilindja Demokratike kjo me titull kryesor të faqes së saj të parë. Kalojmë te gazeta Zëri I Popullit. Tahiri pretendimet për vrasje një farsë, hetimet do zbardhin çdo dyshim. Akuzat ndaj policisë së shtetit spekulime të panumurta. Bazuar në qasjet, provat dhe faktet e disponuara deri sot, askush nga personazhet e përfshirë në rrëfimin e Ditë deri sotëm nuk ka organizuar një vrasje të tomdoshit. Për këtë çështje ka hetime nga Prokuroria e Krimeve të Rënda dhe Policia e Shtetit, të cilat pritet shumë shpejt të zbardhin çdo dyshim të hedhur në publik. Kush dhe pse e ka sajuar këtë farsë mbetet një çështje tjetër. Kuvendi shqyrton projekt ligjin, veliaj asnjë kompleks për të përballur hapur me dosjet. Meta Gojkovic, bashkëpunim Shqipëri-Serbi, e vetmja rrugë për të lënë pas të kaluarën. Biznesi nis shlyerjen e detyrimeve me këste, ose e procedurat që duhen plotësuar si pas kategorive. Intervista, lame, studimi që I hap rrugën legalizimit në bregdet. Ishte gazeta Zëri Popullit me titull kryesor të faqes së saj të parë. Kalojmë te gazeta Integrimi, kryeartikulli Durim Bami në prokurori, deputeti Doshi thuri skenarin për metën më joshi me para. Mediat shqiptare zbardhin deponimin e plot në prokurori dhe skemën e ofruar nga deputeti. Deklarata për metat e ministrit punëve të brendshme Samir Tahiri e vërteta e farsës për vrasjen e pretenduar të Doshit. Mëtej kreu I kuvendit I cili takoi dje kryetaren e kuvendit popullor të Serbisë Meta Gojkovic, Shqipëri-Serbi lëm pas historit e të kaluarës të nisim bashkëpunimin. Intervista e ambasadorit të parë rezidencë të shtetit Izraelit në Tiranë, David Cohen, Izraeli projekte të mëdha në Shqipëri. Analiza Adriatik Lala me prokurorët e krimeve të rënda, krye prokurori shkarkon kreun e krimeve të rënda Eugen Beci e transferon në Elbasan. Koment nga Washington Post si shfrytëzojnë ekstremistët pa kënaqësit personale. Ishte kjo gazeta Integrimi me titull kryesor të faqes së saj të parë, kalojmë te gazetat sportive. E nisim me Sport Express. Flamurtari e shiti, Partizani fiton me përmbysje 2-1, por në Vlorë plasin akuzat për trukim. Shpërthimi administratorit Idrizi ja dolën të na marrin trofeun që me aq mund të fituam atë të dinjitetit. Shumë shpejt emrat e atyre që shitën fanellën në faqen 2 dhe 3 mund të lexoni më shumë. Skënderbeu, I cili ja ka dalë me Tiranën, vendos penaltia e shkëmbit. Krerarea e takajt, thyem një rival të denjë për titull. Halili, Fati ishte me Skënderbeun humbje që djegin. Bulku, Tirana do vazhdoj të luaj futbol të pastër. Kuksi zbon hijet e krizës, një thes me gola të utës. Kryesuesit, kuksianët rikthehen tek suksesi pas dy barazimesh edhe nga rezultatet e djeshme pra kuksit të uta 5-2, Laçi Vllaznia 1-0, Partizani Flamurtari 2-1 dhe Skënderbeu Tirana 1-0, sot luan Elbasani me Apolonin. Nga sporti huaj, Itali, revolucioni Milan do të nis nga Jürgen Klopp, në faqe 17 mund të lexoni më shumë, Juventus, Allegri, kupa është e rëndësishme, shkojmë deri në fund. Kupa e mbretit, Barcelona arrin finalen me do pjetën e Neymarit. Kupa e Gjermanis, Bayern I fiton let, mjaftojnë Alaba dhe Götze. United fiton fal një dhurate, Liverpooli nuk ditë ndalet nga Premier Liga, Chelsea dhe City me të njëjtin hap. Të ishin titujt kryesor të faqes parë të gazetës Sport Express për të kaluar të gazeta Gol, kryeartikulli Idrizi, fanella e flamurtarit u poshtërua masa lojtarve. Partizani fitoi 2-1 në Niko Dovana, një sukses I arritur me përmbysje për ballë një flamurtari të dorëhequr në maksimum. Në faqen 3 mund të lexoni më shumë. Penaltia e shkëmbit vendos super sfidën e Korçës, është një tjetër titull që referohet ndeshjes së djeshme mes dy skuadrave. Kuksi I jep një shuplak të fortë të Utës e mund 5-2. Laçi Vllaznia 1-0, Laçi nuk fal në shtëpi, Zmiani debuton me humbje te Vllaznia. Në kategorinë e parë është ashpërsuar lufta për kreun, është një tjetër titull dhe Shaqiri ekipi reagoi pozitivisht pas Apolonis, Verilin Dorët reaguan mirë pas asaj loje zhgënjyese në Loni Papuçiu. Kjo ishte gazeta Gol me titull kryesor të faqes së saj të parë për të kaluar në një tjetër të përditshme është gazeta e sportit Ujku shkëmbi mund Tiranën me penalti. Magani e ka me gjykimin, askush nuk luan pastër si ne. Partizani flamurtari 2-1 shpërthen Idrizi, lojtarët shitën fanellën, mbledhje urgjente në Vlorë.
Legionare El Said Hysaj drejt Interit e kërkon Roberto Mancini. Ndeshjet kuksi nuk djersit ndajte utës, Lachin posht Vlaznin. Nga kategoria e parë, gjeshet kreu në dy grupet, gare fort për Superligën. UEFA gati sankcionet për Interin, ja çfar rrezikohet. Kupa Italis, paqe mes Lazios dhe Napolit, sot Fiore Juve, Allegri, Sfalim. Angli nuk ka blof në Angli, fitojnë skuadrat kryesuese. Në Spanjë, Neymar dhe Suarez çojnë Barcelonën në finale dhe në Gjermani, Bayern i fiton në kup, mjaftojnë Gëce dhe Alaba. Pas gazetës Sportit, do të vjoj me gazetën Sport Plus, kërë artikulli i saj, shkëmbi mund Tiranën. Mjafton një penalti për të dhënë 3 pikët korçarve, Kuksi shkatron të utën, Zvaranike dhe ruan kreon e klasifikimit. Mëtej Sinan Idrizi shitën fanelën, do t'i zhduk senatorët, flet nga Turqia, presidenti i flamurtarit, në faqen 2 dhe 3 mund të lexoni më shumë. Editoriali nga Ervin Baku, jam me ty Sinan Idrizi, e bën vërtet balt. Nga sporti huaj, Itali trajneri Allegri kërkon tripletën me Juventusin, Angli, Chelsea dhe City përgjigje dhe kundër përgjigje, Spanjë, Neymar dhe Suarez çojnë Barcelonën në finale dhe në Gjermani, Kupa, Bayerni në çerek finale eliminohet Werderi. Kjo ishte gazeta Sport Plus me cilën kemi përfunduar pas syrën e shtypit të ditës.